Rrëfimet e Martinit shpalosën. Lidhja e shkrimtarëve, artistëve dhe krijuesve shqiptar po e vazhdon traditën e promovimit të krijimtarisë letrare të antarësisë dhe krijuesve të tjerë në Mërgat, por edhe nga Adheu. Janë një numër i konsiderueshëm shkrimtarësh që jetojnë në Gjermani e vendet të tjera të Evropës dhe që janë të angazhuar në përshoqata e asociacione të ndryshme. Aktiviteti i fundit ishte promovimi i 8 veprave letrare e publicistike e që u bën në nder të jubileut të shenjtorës Nëna Terezë. Interesimi shkrimtarëve dhe krijuesve, por edhe dashamirësve të artit, ishte i madh për të qenë pjesë e kësaj ngjarje të rëndësishme kulturore. Të organizosh një ngjarje si kjo nuk është shumë e lehtë, sidomos jashtë vendindjes. Këtë e thot edhe Dibran Demaku, kryetari lidhjes së shkrimtarëve dhe krijuesve shqiptar në Gjermani. Organizimet e tilla mohen në thuajse në baza vullnetare. Ne nuk na përkroh askush. Për shkak se për fat keq kulturën në kohë të fundit as në diaspor, as në vend, as kurkun nuk e përkroh askush. Ne megjithatë mendojmë se me organizime të tilla do të vazhdojmë për shkak se disa nga pjesëmarrësit thanë se janë shumë mirë njohes që në këtë pasdite të fundit të tëtorit mësuan diçka, biseduan me njëri tjetrin, i njohën një autorët. Shkrimtarët që jetojnë në Mërgat u shprehen të lumtur që patën mundësi të takohen në këtë aktivitet, të bashkëbisedojnë dhe debatojnë mes vete, si dhe me dashamirët e librit, disa prej cilëve kishin bërë shumë kilometra për të qenë aty. Po përveç manifestimit Azem Shkrelit, kësaj radhe jemi përqendruar në këndimin e jubileve të Nënës Terezë, shenjtorës tonë, e cila pothuajse gjitha jubilet i ka në 5 muajet e fundit të vitit. Dhe orën letrare kemi konkretizuar me emrin ora letrare Nënës Terezë, që është tendencë që ta bëjmë të përvitshëm, ta bëjmë të tradicional. Do më hëndë të organizojmë gjithdo vit dhe vitin arshëm do të besoj që do të bëjmë edhe konkursin në Nëna Terezë, si që kemi konkursin letrar Azem Shkreli. Diçka që duhet edhe në diaspor, se nëse ne nuk e mbajmë fjallën të, nëse ne nuk angazhohemi bile pak, atëherë dalë nga dalë jenë shuarja. E bojmë popuj tjerë, pëse më sa bojmë edhe ne. Bile, bile, ne tash kemi mundësi të bëjmë. Se komunikimi edhe me Adheun është i mirë, edhe nuk është i vështirë, dhe lidhja shkrimtarëve këtu, në Gjermani, është në të para në diaspor, por është përpjek, janë përpjek disa njerëz, janë përpjek që të bëjnë sa ma mundën sa ma shumë që ti afrojnë krijuesit. Ndihemi vlerësuar nga kjo organizim, nga shkrimtarët shqiptarë që jetojnë në Gjermani, këtu në Düsseldorf. Është kjo respekt që bëjnë këta, është impresionus, është shumë njerëzor. Auditori është auditor interesant dhe mund më vjen shumë mirë që shqiptarët më lidhëm Düsseldorf për aktivitetet e tila kontare. Për mua personalisht aktiviteti që është shumë interesant dhe dhe më thënë edhe pjesë marsit dhe autorët që kanë botuar libra dhe e shkruar në Mërgat, gjithashtu edhe pjesë marsit sepse kishim pjesë marsit që janë në pozitat e ndryshme kulturore në Gjermani dhe sot për herë të parë takova ca që menë në pjesë u përqivë shumë, unë për vetë marë pjesë gati regullisht dhe jam pjesë e këtyre aktiviteteve, por në përgjithësi luan një rol shumë të rëndësishëm dhe të madhë që këto hapa që kanë filluar autorët që shkollimin dhe krijimin e tyre, formimin kulturore kanë kryer në Kosovë, që të transferohet edhe në gjeneratat, të gjeneratat e reja, të cilat mund të shohin një model të ri të zhvillimit kulturor të gjeneratave që kanë lindur dhe rritën në Gjermani. Ishtë një thake më vreslenës, si që thëmonë këtë akonën me miqë, në mikesha tonat fushës sartë i federësisë këtu në Düsseldorf, në kryqëtetin e landin në të nërvesfarë në Gjermani, që është dhe batër e komunitetit e shkollës Shqipe, tash për 20-50 vite
Më thonë që zhvillohet një aktivitet shumë i mirëfillt, në shumë fusha. Më thonë, e përmenda shkollët Shqipe, pastaj shoqatat kulturore që janë këtu nga vitet e 70-et, 80-et, por edhe shoqatat e shkrimtarve që takohen jo vetëm një herë në vit, por disa herë në vit me shumë prezantime, me shumë orë letrare, si kjo sot që jemi. Sytë të djelë në qelin në rejtë të besës. Buzqeshja hirësi mundëseje agro... Midela Hoxha, studiuese e letërsis, vlerësoj lart punën e shkrimtarve dhe publicistëve shqiptarë në diasporë. Në një sens, letërsia e diasporës është një pjesë shumë e rëndësishme, është pjesë integrale e letërsisë shqiptarisë në përgjithësi. Çfarë do thotë që ne si shqiptarë që jetojmë në këtë rast në Gjermani, është shumë e rëndësishme që këtë gjë ta lëvrojmë me këto takime letrare, të cilat jo vetëm e mbajnë gjallë shpirtin artistik, letrar, por dhe e zhvillojnë atë mëtutje. Edhe mysafirët që kishin ardhur për të përcjellë aktivitetin, ishin të kënaqur me atë që panë në promovim, programin artistik që ishte përgatitur dhe promovimin e veprave letrare. Me kënaqësi marrim pjesë në manifestime që organizon Lidhja e Shkrimtarve. Është me punën e tyre të palodhshme. Ata kontribuojnë aq shumë sa që na japin edhe neve shoqatave tjera motivacion që ta mbrojmë dhe ta kultivojmë kulturën tonë shqiptare dhe të mos humbim identitetin tonë kombëtar. Jam hera parë në orën letrare të krijuesve shqiptarë, shkrimtarëve dhe artistëve. Më ka pëlqyer shumë këtë takim. Edhe unë vetë kam pas pasion si nxënës poezinë dhe letërsinë. Jam në profesion të tash totalisht të ndryshëm, mirë po prapë se prapë jam interesuar për poezi, për lexim. Kështu që këtë takim natyrisht më ka bërë edhe më të pasër, kam njoftuar shumë njerëz të mirë, njerëz krijimtarë. Kjo kontribon në ruajtjen e kulturës, identitetit dhe natyrisht traditave tona shqiptare në perëndim. Ky aktivitet mendohet se tash etutje do të jetë tradicional, ndërsa do të plotësohet edhe me konkursin letrar kushtuar Shën Nën Terezës dhe orën letrare me emrin e saj.